Kjo këngë e vjetër këndohet edhe më shumë atje ku jetojnë arbëreshët. Bile për ta Kosova dhe Shqipëria janë më të bukura sesa në tekstin e kësaj muzike. Është edhe më e bukur, pse shkomi, vemi e kthehemi. Po më përpara kishim në ëndërr, o ju bukura more, atje kam unë zotin tate, ha? E ruajtja e vlerave kombëtare shqiptare nga ana e arbëreshëve në Itali befasoi edhe kryetarin e Kuvendit, Jakup Krasniqi, që të martën priti një delegacion të tyre. Këta janë vazhdues në kohët moderne për ruajtjen e trashëgimisë gjuhësore, historike, kulturore. Por më pas, Krasniqi u kthye të tashmes, përballjes së Kosovës me Serbinë në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-së muajin e ardhshëm. Ai beson në humbjen e radhës të Beogradit. Presim që Asambleja e Përgjithshme vërtet ta respekton opinionin e Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë. Por këta arbëreshë e arvanitas duan të kënaqen gjatë vizitës së tyre në Kosovë. Për mua do ishte më mirë ato problemet që keni ju këtu në Prishtinë, t'i lini sot edhe të hapëni zemrën për neve që jemi këta musafirë. Ata kanë dëshirë të ruajnë kujtimet më të bukura gjatë qëndrimit në Kosovë, ku po marrin pjesë në seminarin e gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare.